200 familje në lagjën fermentim në periferi të Shkodrës, prej ku është vuajnë mungesin e ujtë të pishëm. Të ardhur nga zonat të thella e të vendosër në ato industriale, banorët shprehen të harruar në një zonë cila ndodhet jo larg qendrës së qytetit, me bidona dhe me kova në duar si në mesjet. Banorët mbushin ujë ku të munden. Pa i ka 12 vjet që janë këtu vend bie fjalë se s'ka ujë të pishëm as çokollën e fal zoti. as nuk i bie kush mrapa këtij asë kësaj zone, në shohim edhe rrugën, se si është bëjnë, jo ujtë e pishum, e kanë hopë kanalizime gjana, me fjarën këtë rrugë, që kan e kanë shëndu o dhe mozi, atë e vinë rastin e vodash, lypin e lypin vodan, një andën e tjetën, më dhanë, kësaj partijet ose këti shtetit, vinë lypin të za ujt, ujt, ujtë, me pagu ujtë, drita, nevoja në batonve të bjefjallë me pagu drita, e me pagu ujtë e me pagu të A ka shumë, nuk ka një pak të 5 vjetë, po e, Asë si fije, veç të dalim e mbush në për rruga, ati në asfalt. Në asfalt e dhe me zërri, në për lukole, ku të zemë. Se këtus, ku ku për ne, cena, të ishe vetë rrugat. Asë ko, kanë apos do zura një ati në fillim, edhe ku kanë boj, i kanë e kanë për isha atë, dhe s'ko ujmo. Dusi familje, janë që si morin ati në cep. Edhe nuk i vje kur ku ujmë, me thonë dhe e të në ujtë. Edhe asë një, veç se kur... Elë që nëjë herë, që pas viteve 90 kur zunë vënd në zonën industriale me qindra familje në lagjën fermentim për me problemet të theksuar ato jetesës, dërsa deri me tani, asgjë nuk është bërë nga pushteti vendor. Banorët kërcenojnë me protesta, dërsa shikojnë si mundësi që në kuhën e zgjedhjeve të braktisin kutit e votimit.